Fituesja e edicionit të tretë të Big Brother VIP Albania 3, Egla Ceno, i ka dalë në përkraje gjestit banorit të sezonit të këtij Big Brotheri. Përmes një postimi në rrjetet sociale, ajo u shpreh se ai nuk ka rival brenda shtëpisë. Një përqafim të ngrohtë për Eglin, ndjenjet që nuk të kthehen mbrapsht dhe mbin shumë, por ka shërim. Sa i përket gjestit, dua të përgjigjem kështu, fati i tij është që nuk ka rival aty brenda që ja zbeh tingullin. Disa e kanë frikë dhe i afrohen, disa nuk guxojnë as ta nxjerrin në nominim, e disa të tjerë nuk dinë as nga ta kapin, ka shkruar Egla. Në kontekstin që është krijuar aty brenda, unë jam me gjestin. Po, me atë djaloshin pa shkollë, por më të vërtetin nga të gjithë, shtoi ajo. Egla përfundoi postimin duke cilësuar Big Brotherin si një nga spektaklet më të paparashikueshme në televizion, ku sipas saj ruhet njeriu. Pas daljes së Eglit nga Big Brother VIP, përkrahja për gjestin kishte pësuar një ulje të madhe. Megjithatë, me postimet që po bën Egli dhe me mbështetjen e disa artistëve të tjerë, si Egla Ceno, përkrahja për të rikthehet në nivelin e mëparshëm. Tashmë, të gjithë po e shohin se vetmja fajsi e gjestit në raport me Eglin është se ai nuk pranoi ta pranonte dashurinë ndaj saj. Dhe si mund të ndodhë kjo me një person që nuk e dashuron? Këtë e din vetëm ata që e sulmojnë gjestin, ose ata që thjesht nuk kanë qenë kurrë të dashuruar. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të bëni like, të lini një koment dhe të shpërndani me miqtë tuaj. Për më shumë përmbajtje interesante, klikoni butonin subscribe dhe mos harroni të aktivizoni njoftimet duke shtypur ikonën e zilës. Vizitoni kanalin ton për të mos humbur asnjë video të re. Ju presim!